أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فلندرم الله تبارك وتعالى درجم الصلاة دشم السلام بيغمبري تون تداشر صلى الله عليه وسلم تداشر دشم ترسبكتوار وذزر الموتر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Me lejnë Allahut, po vazhdojmë aty ku e kemi lënë me kapitullin e 15 të titulluar nga Imam Neveviu, rujtja dhe kujdesi për sunetin e pejgamberit a.s. Kjo është takimi i tretë, për shkak se është një numër i disa haditheve të pejgamberit a.s. të cilat i ka përmbledh dhe i ka radhit Imam Neveviu në këtë kapitull. Hadithi i radhës është hadithi Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, i cili thot: "Ihtaraqa baytun bil Medinati ala ahlihi min al-layl." Në kohën e pejgamberit alayhis salam, një familje në Medinë natën, duke qenë fjetur, e kanë haru zjarin të ndezur dhe atë familje dhe shtëpinë e saj e ka kapluar zjari. Edhe të gjithë janë djegur dhe kanë pësu, kanë vdek prej zjarit. Dhe kur i vjen lajmi pejgamberit a.s. për këtë tragedi çfarë ka ndodhur asaj familje në Medinë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bën këtë koment. Thot: "Inna hadhihi an-nara aduwwun lakum." Thot, keni kujdes, ta dini mirë se zjari është armik juaj. Fa idha nimtum fatfi'uha ankum. Thot, kur bini me fjet, ndaleni zjarin, shuajeni, fikeni zjarin. Hadith është e vërtetë, transmeton Buhariu dhe Muslimi. Tash është interesant, nëse në shqim të parë pa mendu gjatë kur e lexojmë këtë hadith, na lind pyetja e çka ka lidhje ky hadith me kapitullin kujdesi dhe rujtja ndaj sunetit pejgamberit alayhis salam. Cila është lidhja? Imam Nevevi rahimahullah, sikur thot Ibn Uthaymini duke e komentuar këtë hadith, thot pejgamberi alayhis salam, në këtë rast Imam Nevevi e ka sjell këtë hadith për me treguar kuptimin e përgjithshëm se sa herë dhe sa kohë ne jemi pranë dhe afër porosive dhe sugjerimeve të pejgamberit alayhis salam, do të na çet mirë gjithmonë. Sigurisht edhe ne, edhe pa pas një hadith të tillë, ne nga praktika e përgjithshme në jetën tonë e dim se nëse e kemi zjarin të ndezur, tash mos e kuptoni bukfalisht, ne sot 1450 vite prej kohës Rasulullahit a.s. kushtet edhe standardet e jetës janë krejt tjera me mjetet të cilat ne ngrohemi. Por edhe sot ka rrezik, edhe pse mi në kohë moderne, pothuajse për fat të keq, nuk ka dimër që ne nuk dëgjojmë që diku o djeg një familje, po elhamdulillah që në shumë të në rasteve nuk ka viktima. Djeget shtëpia, po viktima nuk ka, adhimbja është më e madhe kur ka viktima. Prandaj kur ka ndodhur kjo tragjedi dhe kjo familje në Medinë në kohën e pejgamberit islam, për shkak se nuk e kanë fik zjarin, janë djeg, është djeg shtëpia atyre dhe janë djeg anëtarët e familjes, pejgamberi islam ka thonë: keni kujdes, ta dini mirë se ky zjar është armiku juaj, kur të bini me fjet, fikeni zjarin në mënyrë që t'jeni të sigurt. Do të thonë, e ka sjellë Imam Nevevi këtë hadith në kuptimin e përgjithshëm në kapitullin kujdesi dhe rujtja e sunetit pejgamberit sa që mesazhet dhe porosia del sa kohë dhe sa herë ne jemi në respektim të porosive dhe sugjerimeve të dashurit tonë Muhamedit alayhis salam, do ta kemi mirë edhe në këtë botë edhe në botën tjetër inshallahu taala. Hadithi i radhës është hadithi i prap Ebu Musa radhiyallahu anhu, i cili thot: ka thënë pejgamberi alayhis salam, shembulli im
me atë që Allah mua më dërgoi me Kur'anin, dhe shembulli i udhëzimit dhe diturisë time është sikur se shembulli i një shiu i cili ka ra. Dhe tash pejgamberi alayhis salam përmend 3 lloje të tokave. Thot një pjesë e saj, domethënë bjen shiu, ka një pjesë e tokës, një lloj tokës ku qëllon që është tokë pjellore, e pranon ujin e atij shiut dhe sjell bereqet, bim e bari për bakti, dhe është ai shi i bereqetshëm dhe i dobishëm edhe për kresa tjera. Thot një pjesë tjetër është tokë e fortë, ku sasia e ujit shiut që bjen nga qielli rezervohet, mbetet mbi tokë, por prap ka hajër, se kur kalojnë baktia dhe krijesa tjera e pinë atuj, por nuk del bereqet. Thot ndërsa është një pjesë tjetër e tokës, lloji i tretë, është djerin. As nuk e pranon ujin e shiut e me sjell bereqet, bari e të mira për bakti e krijesa, as nuk e mban sasinë e ujit për me u përdor për krijesave tjera, është djerin, pa dobi. E kështu thot pejgamberi alayhis salam, thot kështu është shembulli i atij i cili tash i pari, ai i cili kupton fenë e Allahut dhe jeton me ta dhe është i dobishëm, ai edhe vetit i bën hajër që ka kuptuar fenë e Allahut, por është edhe i dobishëm për të tjerët, edhe të tjerët ja shohin hajrin. Thot shembulli i dytë apo lloji i dytë është shembulli i atij i cili ja sheh vetë ja sheh hajrin dijes që ka mësuar pe Kur'anit, për pejgamberit, po të tjerët nuk ja shohin. Sikur lloji i dytë i tokës që sasia e shiut ujit o ndal aty, o rezervu, po nuk ka ndonjë bereqet shumë të madh. Ndërsa shembulli i tretë i asaj tokës djerin është ai i cili as nuk don me dëgju, as nuk don me mësu, as nuk don me përfitu asaj, as të tjerët prej dijes së Kur'anit dhe dijes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë, ky është hadithi i radhës, edhe ky hadith është muttafaqun alaihi, transmeton Buhariu dhe Muslimi. Do thotë pejgamberi alayhis salam nëpërmjet këtij ilustrimi artistik i ndon njerëzit në 3 kategori, sikur thot Ibn Uthaymini. Kategoria e parë është kategoria më e mirë, që i përngjan asaj toke pjellore, që uji i shiut që Allahu e zbret nga qielli është shumë i frytshëm, i begat dhe i bekum. Ky është lloji apo kategoria e parë e njerëzve të bekuar, që edhe mësojnë dijen për veti, edhe ju bën hajër atyne, por edhe janë të dobishëm për të tjerët, edhe të tjerët ja shohin hajrin. Prandaj çka ka thonë pejgamberi alayhis salam? Ka thonë më i miri për juve është ai i cili e mëson Kur'anin për veti dhe u mëson Kur'anin të tjerëve. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Më i miri për juve është që ai e mëson Kur'anin për veti, po në të njëjtën kohë mirësia e tij është edhe tek të tjerët, u mëson edhe të tjerëve Kur'anin. Kategoria e dytë e njerëzve në raport me udhëzimin janë sikur shembulli i asaj toke që nuk është shumë e frytshme, nuk rezulton me bereqet, po bjen ujë, o ndal një sasi, o mbet ujë që aty e run toka, kur të kalojnë baktia, kresat, në herë ja shohin hajrin edhe pinë prej ujit. Ndërsa kategoria me tretë, me keq është ajo e treta, a'udhu billah, as nuk ja sheh hajrin vetit, as vetë nuk përfiton prej atyre që i ka mësu, e as të tjerët nuk ja shohin hajrin. Ky është shembull shumë i keq. Allahu dhul xhelal na ka sill shembuj edhe irritus, na ka sill edhe shembuj që irritohet njeriu kur i lexon. Thot shembulli i atij njeriu i cili Allahu ja ka zbrit Kur'anin, në këtë rast librat e shejta, po për ne Kur'anin, e ka mundësi me mësu Kur'anin, me njoft Kur'anin, me kuptu Kur'anin, por nuk don mu ndiku e me mësu, e mu knaq, e me pas dobi për Kur'anit. Thot është shembulli sikur kërkoj ndjes, po kjo është shembulli i Kur'anit. Thot sikur shembulli i gomarve
kemathil al-himari yahmilu asfara, thot një gomar me bo me ngarku me libra të çmueshme, gomarin e ngarkove me libra, me dru, me gur. Allah e ka kriju gomarin në mes tjerash me qenë edhe kafsh që e lun rolin e mjetit transportus, edhe mjetit bartës. Kështu njeriu nuk guxon besimtari me qenë. Prandaj ai i cili e ka mundësinë me përfitu për i Kur'anit, për i rrugës dhe udhëzimit të dashurit tonë sallallahu alaihi wasallam, nuk duhet të pajtohet asnjëherë me këtë shembull çortus që Allahu te baraka o taala e ka sjell si shembull që ne duhet të reflektojmë dhe të marrim mësim dhe ibret për këtij shembullit Kur'anit. Dhe historia e njerëzimit dhe historia sot tregon se për fat keq ka si njerëz. Prandaj kur e kanë pyet Abdullah ibn Mas'udin radhiyallahu anhu, i kanë thonë Abdullah ibn Mas'udit, çka është dituria ose cili është qëllimi më fisnik i diturisë, kur njeriu mëson edhe ka ambicie me u bë njeri i ditur? Abdullah ibn Mas'udi ka thonë, qëllimi fisnik dhe final i diturisë duhet të jetë frika Allahut. El ilmu khashyatullah. Dituria e vërtet, dituria fisnike është ajo dituri dhe ajo dije që ty të nxit me tut Allahu dhul xhelal. Prandaj ka thonë Allahu dhul xhelal në Kur'an, inma yakhsha Allah min ibadihi al ulama, mas miri dhe mas bukuri din ti druhen e ti frikojnë Allahut ata që janë njerëzit më të ditur. Ai pa dishmi nuk din me tut Allahut, i pa dishmi nuk din me bo Allahut ibadet. I dishmi duke i ditur dhe i njohur gjërat, ai frikohet dhe druhet nga Allahu te baraka o taala. Në të kundërtën, nëse dituria nuk rezulton me këto efekte, atëra a'udhu billah, sikur ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam, Kur'ani është argument për ty në ditën e Kiametit, që dosh ka me dëshmu për ty, ose waliyadhu billah, Allah na rujt, ose Kur'ani mundet me qenë argument kundër teje. Prandaj ka thonë pejgamberi sa rubbe talin lil Qur'ani yal'anu, ka shumë njerëz që e lexojnë Kur'anin, Allah na rujt, po Kur'ani i mallkon ata, waliyadhu billah. Allah na rujt ya Rabbi. Prandaj vëllazër, ne duhet të jemi dhe do të bëjmë përpjekje të jemi te kategoria e parë e këtij shembulli që ka sjell pejgamberi sa shembullin e shiut dhe udhëzimit të tij në raport me llojet e tokave. Dhe tash që çfarë ndërlidhet me kapitullin ton te Imam Nevovit, kujdesi dhe rujtja ndaj sunetit, është kjo se nëse ti i mëson krejt hadithet e Bukhariut edhe të Muslimit, e të Imam Ahmedit, e Muwatta e Imam Malikut, dhe e din jetën dhe biografinë e pejgamberit alayhissalam në detaje, fragment për fragment, por je njeriu më larg prej udhëzimit të tij, këto nuk duhen hajër. Çfarë do bie ka ti me i ditë hadithet e Bukhariut, e të Muslimit, e të ulemave ton, e ti në jetën tënde nuk e praktikon dhe nuk e jetëson asnjë prej porosive sugjerimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kanë thonë ulemaja ton të mirë, selefi jon, kanë thonë sa herë e dëgjon një hadith pejgamberit alayhis salam dhe në brendin e hadithit ka një urdhër, ka një porosi, ka një sugjerim, ka një preferencë për me bo një vepër, thot s'paku njëherë në jetën tënde bëje atë vepër për me pas dëshmi kur dere para Allahut. Unë e kam dëgju se Rasulullah i dashurim ka thonë vepro kështu dhe kështu, unë njëherë në jetën time e kam vepru dhe kam dëshirë me pas vend dhe hise me qenë pranë dhe afër pejgamberit alayhis salatu wassalam. Dhe sigurisht njerëzit që janë sa më të kujdesshëm dhe bëjnë përpjekje me qenë sa më pranë dhe afër porosive të pejgamberit sa janë njerëzit më fisnik dhe janë njerëzit më të kompletuar. Dhe tani do të na vinë do hadithe interesante, po e kemi edhe një hadith edhe mas kësaj që janë hadithe shumë rrallë në vitet e fundit, mundem me i dëgju prej hoxhallarëve ton për fat të keq. Shumë rrallë mund të dëgjojmë prej hoxhallarëve ton, unë s'pe përjashtoj veten, jam i pari prej tyre. Shumë rrallë në vitet e fundit mund të dëgjojmë në ligjëratat dhe derset e hoxhallarëve kësi hadithe. Por ta lexojmë edhe hadithin e radhës, pastaj kalojmë te ajo pjesë e haditheve që janë pjesë e këtij kapitulli. Hadithi i radhës është hadithi i Xhabirit radhiyallahu anhu. Thot Xhabiri ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
Mathali wa mathalukum ka mathali rajulin. Ky hadith është sa i bukur. Ky hadith e tregon mëshirën, dashurinë, kujdesin e Resulullahit alayhi wasallam për ne, për ju, për ty. Sa i kujdesshëm është pejgamberi për ty, sa i mëshirshëm është pejgamberi sa kujdeset Resulullahi me të mbrojt prej zjarrit të xhenemit ty. Dhe gjithë thot pejgamberi sa. Thot shembulli im, thot Resulullahi, me ju, me ty, është sikur shembulli i një njeriut që ka ndezur një zjarr, e karkalecat dhe fluturat e insektet e ndryshme fillojnë të hidhen në të. Thot ndërsa ai që ka ndez zjarrin provon me i mbrojt nga zjarri këto karkaleca, këto flutura, këto insekte. Qëta që thot pejgamberi sa, shëqani sa preciz. Thot edhe une ju kapi juve për brezi. Baba fëmijën e ka për brezi. Me bo më konë, ty do është me kalu një loma, më konë në i rrugë e keqa, diçka janë gjithë fëmis, ha? Thot pejgamberi sa, dhe unë juve ju kapi për brezi që t'ju mbroj nga zjarri i xhehenemit, kurse ju provoni të më ikni nga duart e mia. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed. E transmeton Muslimi. Ky hadith është shumë i bukur, është jashtëzakonshëm, është i rëndësishëm. Është hadith që tregon rahmetin e Resulullahit alayhi salatu wassalam, që Allah ka përshkruar pejgamberin alayhi salam në Kur'an për ne. Harisun aleikum. Pejgamberi alayhi salam është më i kujdesshëm për ne se ne për veten tonë. Thot shembulli im në raport me ju, o ummetim, është sikur shembulli një njeriu i cili ka ndezur një zjarr. Zakonisht ju provoni kur dezet në zjarri, kur është një zjarr, insektet. Thot, edhe ky provon tash me i mbrojt këto insekte, mos me shku në zjarr. Por insektet që ashtu teken me shku në zjarr. Që tash thot pejgamberi, thot unë provoj me ju kap juve për brezi, që t'ju shpëtoj për zjarri, ju provoni me m'ik prej dore mua. Të dashur të mi, për shkak se javën e kaluar unë nuk isha në Kosovë, por ky hadith shumë më ka provokun kuptimin pozitiv nga java e kaluar. Mendoni rreth këtij hadithi. Me po shqani. Kur thot pejgamberi sa unë provoj me ju kap juve për brezi, me ju shpëtu prej zjarrit. Ju po provoni të më ikni prej durve. Çka i bën kjo? Po e zbërthej edhe pak. Krejt ato që na ka mësuar i dashuri sallallahu alaihi wasallam, vepro kështu, bën kështu, mos bë kështu, ulu kështu, flej kështu, ec kështu, vepro kështu. Ç'kjo është po ju kapi për brezi që t'ju shpëtoj prej zjarrit. Ju provoni të ikni nga duart e mia. Kjo i bjen kur nuk shkon ti afër edhe porosive të pejgamberit, ti po provon mik pe dorës atina. Sallallahu alaihi wasallam. Apo është një shumë e thjeshtë kjo, shumë e thjeshtë kjo. Por jetojmë në një kohë edhe tek ne, ilus hoxhallar ton të nderuam të gjithë pa përjashtim. Nuk e di a nuk e di a kam mundsi kjo thirrje jemja. Nashta një me dëgju, unë jam fatlum. Kemi nevojë të kthehemi me seriozitetin më të madhin këtyre porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Rreth parë ne, gjithë në mënyrë individuale. Pastaj edhe ti porositim dhe ti mësojmë xhamatin, besimtarët. Kjo nuk është e thjeshtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam unë po provoj t'ju kapi për brezit, t'ju shpëtoj prej zjarrit. Domethënë, nuk ka kjo punë preferohet, mundemi me ta, mundemi pa ta. Është punë zjarri, është punë xhehenemi. Është punë me i shpëtu zjarrit. Dhe pejgamberi sa mënyrën më ilustrative, por na merr një shembull, sikur shembullin e atij njeriu që ka ndezat zjarr të madh dhe provon me i shpëtu ato insekte që kanë marrë hyjim me shku në zjarr. Tash juve kjo edhe mund të mos ju duket shumë interesant vëllazër. Jo në kuptimin që sjeni serioz, po atë se si duket interesant juve shumë. Po më marr mendja. Se ju vëllezër mi dashur, Allah ju ka nderuar
Të gjithë ju pa përjashtim. Prej ditës parë kur jeni hinë xhami, çat ditë që Allahu ju ka udhëzu dhe ju ka nderu. Ti kur je hinë xhami, në cilën do prej xhamive tona, pa përjashtim, edhe në përgjithësi në Kosovë, Allahu të ka nderu, prej ditës parë ti ke fillu mbar, ke fillu mirë. Prej ditës parë je udhëzu mbar, je udhëzu mirë. Nuk I kiti një 10 vjet me shku me u cilë poshtë e nalë tyrbeve, vorreve, hajmalijave, me shkri plum, qka po di unë e kësi bestetni. A din sa ja din ata kinetin, ata që ma herët e kanë quni pjesë ymrit në rrugë të gabume, kur Allahu I udhëzon në këtë rrugën që pejgamberi ka për brezi me I shpetu prej zjarit. Kjo veç një rrugë, nuk jo një që rrugë, një është kjo. Kjo vetëm një rrugë, mos hara. Kushdo që pretendon që mund qenë shumë rrugë, nuk e ka thonë të vërtetën dhe ka gënyu dhe ka mashtru vetën dhe të tjerët. Vetëm një rrugë është rruga Rasulullahit, rruga sunnetit, vetëm një është. Nuk ka shumë rrugë. Dhe këtë na dëshmon Allahu I madhreshëm në surën An'am. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi. Thot Allahu dhul jalal, kjo është rruga ime e drejt. Kjo është rruga ime e drejt. Fattabi'uhu, pasojini këtë rrugë. Në këtë rrugë ecni. Wa la tattabi'u as-subul. Kras kësaj rrugë ka shumë rrugica tjera. Mos I ndjekni ato. Mos esni në për ato rrugica. Fatafarraqa bikum. Se momentin kur largoheni nga rruga e drejtë dhe provoni me ecë në për rrugica qërsokoqe, do të përqahani, do të ndahani, do të bëheni laramana. Kur ka zbrit që kjo ajet në surën An'am, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur tregon Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, pejgamberi ka qenë me disa prej sahabeve, ka kërku një shkop, ja kanë prur një shkop. E ka marrë shkopin edhe e ka vizatu aty në vendin ku ka qenë, në tokë, e ka vizatu një vit të drejt vertikale. Një vit të drejt vertikale, një vit të drejt dhe të gjatë, një vit të drejt dhe të gjatë. Pastaj në të djathtën dhe në të majtën e kësaj vije të gjatë vertikale ka vizatu shumë viza. E ju ka thonë sahabeve, a e dini çka tregon kjo vijë e gjatë e drejtë vertikale dhe këto viza në të djathtën të majtë plot viza të shkurtër? Ka thonë sahabët, Allahu dhe I dërguarit I din më së miri. Thot kjo vija e drejtë dhe e gjatë vertikale është rruga e drejtë. Këto vizat në të djathtë dhe në të majtë që janë shumë, këto janë rrugë të shejtanit. Edhe njerë këto të ajeti, wa anna hadha sirati mustaqima, kjo është rruga ime e drejtë, Allah përdojt, fattabi'uhu, këtë rrugë ndjekeni, që kjo rruga Muhammed e Elzam, nuk ka një që rrugë. Filon rruga, filon tariki, filon hoxha, filon shehi, filon tariki, ne e kem kështu, ne e kem ashtu, ne e kem kështu, ne e pim shërbetin për para, ne e pim shërbetin për mbas, ne e pim shërbetin midis, ne e pim me lukum, ne e pim pa lukum, halët me ara, halët pa arva. Çka janë këto? Çka janë këto? Këto nuk janë rruga pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këto janë çato vizat që kanë deviju për I kësaj rrugës të drejtë, kësaj vizë të gjatë, që Kurani për në dhëtë fattabi'uhu, që kjo është ajo rruga që në krytë kësaj rrugë është Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, I cili provon me në kapë për brezat tonë dhe me në shpetu prej zjarit, e ne prapojmë përpjekje me ikë për I durve, në kuptimin gjithmonë figurativ. Çdo përpjekje mu largu pe rrugës së drejtë të Resulullahit është me ik pe durrët pejgamberit, e kur ik pe durrët pejgamberit je I barabartë me ato insektet, karkalecat e fluturat që po marrin jyrysh me shkun zjarr waliadhu billah. Prandaj shpëtimi dhe garanca vetëm është në rrugën e Resulullahit alayhis salatu wassalam. Në rrugën që pas ti e ka trasu me përpikri Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu radiyallahu anhum ajma'in. Dhe pastaj
gjeneratat e para të hershme selefi ynë deri në kohën tonë dhe gjithmonë do të ketë. Gjithmonë deri në ditën e Kiametit është një grup i njerëzve që gjithmonë janë besnik e i qëndrojnë me besnikri, e përpikri, e dituri, e seriozitet asaj të cilën e ka trasu dhe e ka vendos i dashuri ynë sallallahu alaihi wasallam. E tani i kemi hadithet për dersa tona këto vitet e fundit, këto llojet haditheve, sikur nuk e di arsyeja pse hoxhallar ton të nderuam nuk i përmendin këto hadithe. Unë po i bëj vërejtje vetës dhe kolegët e mi le ta marrin me zemër gjërsi. Nuk e di pse ndoshta po na duket vetja se mi pjek shumë edhe nuk kemi nevojë për këto gjëra në thojza, po them elementare, po këto janë bazike. Hadithi, prapë është hadithi i Xhabirit radhiyallahu anhu, e transmeton Xhabiri, thot, ka thonë pejgamberi alayhis salam, thot na ka urdhëruar pejgamberi alayhis salatu wassalam që masi ta përfundojmë ushqimin me i lipi gishtrit tonë. Ju nuk e dini se në cilin ushqim gjendet bereqeti. Këtë tash, na nuk vëzër. Ta lexoj edhe hadithin tjetër, në transmetimin tjetër, thot nëse ndokush për jush është duke darku, duke ushqy, i bie kafshata në tokë, le ta marr kafshatën prej toke, le ta largon pluhurin e saj, apo nëse o kap diçka, në që po diune, në tokë që ka mundet, le të thot bismillah e le të han, e mos t'jalen shejtanit, mos të fshi dorën e ti me shami deri sa, o fjala me kërp, me palomat terme, deri sa nuk i lipin gishtrat e ti, nga sa i nuk e din në cilin ushqim gjendet begatia. Të gjitha këto hadithe janë të vërteta, transmeton Imam Muslimi. Dëgjoni, tash është shumë interesant. Na nuk e kam me ne këtu, po më përgjithësi me ummetin. Në të kaluarën, por edhe sot, në periudhat caktume ka sulm të pa mëshirshëm prej të tjerëve ndaj kategorisë se këtyre haditheve të pejgamberit sa. Dhe tash si rjedhoj që të tjerët, jo muslimanët në radhë të parë, mundohen me na paraqit neve si njerëz primitiv, si njerëz që nuk jemi të moderuar. Atëherë dobësia dhe bindja e zbeht, mungesa bindjes dhe krenaris me islamin dhe me sunet e pejgamberit, disa për muslimanë fillojnë me ra në një grack të shejtanit e cila quhet kompleksohen, fillojnë mundi inferior. Qërë tash, une e kuptoj që kulturat e popujve të ndryshëm nuk janë islame, kulturat arabe nuk janë shumë kultura të popujve arab nuk janë edhe fe. Por këto hadithe tash pejgamberi sa kur është ushqy nuk ka pas lugë dhe piron edhe thik. Na kena problem se na në kulturën tonë çdo herë edhe kur ka standardi jetës shumë më ulët, na jena ushqy edhe ushqehemi me lugë, me piron, me thik, ku ta diune. Dhe gjamni, na para 50 vjetëve, se ju nuk e dini, asë nëse di, por se kemi mbri në atë kohë, po vetëm para 50 vjetëve, edhe ma pak se 50, në sofër e kanë qitë tepsinë e madhe, edhe që aty në tepsi krejt, se cili me lugë ka hongër para vetit, nuk ka pas se cili pijat. Ta shtadin, ne nuk duhet të kompleksohemi. Unë nuk po thom tash na me i kuptu këto bokfalisht edhe me thonë unë nuk du mi përdor ent moderne, nuk du mi përdor luk, nuk du mi përdor përuni, du me hongër me gishta. Larg debati o diku tjetër.
Sikur ky hadithe, du me I përmend edhe 2 hadithe tjera, që janë shumë në rëndësi, që I ka përmend Imamu Nawawi. Hadithi I radhës është hadithi kur pejgamberi sa ka porosit në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, ka thonë, drejtoni safat, se ashtu sikur jeni të drejtuar në safe, ashtu do t'i keni edhe zemrat e drejtuara. Nëse nuk I keni safat e drejt, do t'jeni edhe të largum për njëni tjetrit. Dhe ka thonë një hadith, thot nëse I keni safat e drejt, kjo edhe në syrin e armikut është ma serioze. A keni pa dhe më thonë mungesa e seriozitetit të kuptuarit të kësaj porosie të pejgamberit sa për hoxhallarëve, e keni pa një pjesë hoxhallarëve, Zoti na drejtoft gjithëve. Hyn namaz askur nuk thot rregulloni safat, drejtoni safat. Do të thonë sa I hoxha ka mungesë bazike, elementare për ta kuptuar se kjo çështje është e rëndësishme. Mirë, a ka namaz nëse hoxha hin namaz dhe thot a llogaritet namazin nëse nuk e ka porosit xhamatin me rregull? Namazi është në rregull, por duhet me kuptu se pejgamberi alisam kur dhe asnjëherë pejgamberi nuk ka hin namaz pa u rregullu safat, edhe pa I shoqu pejgamberi safat, edhe nuk u kujdes veç për safin e parë dhe dytë, po derisa nuk u rregullu të gjitha safat. Dhe tash në momentin kur ti nuk je serioz në kuptimin e kësaj porosie të pejgamberit, që duket shumë formale, kjo duket formale, duket formalitet, po nuk ka formalitet. Qa thojnë ulemaja? Nëse na nuk jemi serioz dhe nuk jemi preciz në qëto që duken formale, e në ato që jonë ma të rëndësishme, ku jena? E njëta, në këtë kategori të haditheve, është hadithi tjetër, që prapë dhe këtu njerëzit janë shumë neglijent, edhe janë shumë tolerant pa nevojë. Kur ka pa pejgamberi sa atë njerin duke hungur me dorën e majt, I ka thonë mos ha me dorën e majt, ha me dorën e djathtë. Ka thonë nuk muj ja Rasulullah vallahi me hunger me dorën e djathtë. Ka thonë vallahi s'ki me mujt. Dhe nuk ka mujt, ai derisa ka vdek nuk ka mujt me hunger. Dëgjoni, prap këtu tash. Edhe një herë kërkoj për kolegëve të mi, Allahu I nderoj të gjithë dhe ju jap bereqet. Është koha ku pas kohë të kthehemi te këto porosi që konsiderohen elementare por janë bazike. Jo të humbë, qëre, ka hoxhallar I vjen marrë këto mi. Ka hoxhallar, me vjen keq, nuk po e them unë tani as me fy as kënd, por unë po ndi keq ardhje dhe jam edhe veten po e fus, po ndi keq ardhje për këtë kuptim të cekt, kjo është kuptimi cekt I mangt. More, a hoxha duket veç interesant kur janë nis me fol për hapësirat qiellore, kur janë nis me fol për funksionin dhe procesin e qelizave. Nuk ka kjo puna jote hoxha jam. Allah të nderoft, ka puna se ka shkencëtar që kanë kryer shkollë për këtë punë. Hoxha I nderuam, Allah të nderoft, nuk ka kjo puna jote. As nuk ka puna jote me tregu cilat janë zbulimet e fundit NASA, po mund t'i përdor hoxha informacione në biseda shumë rregull, po puna jote me shpjegu Kur'anin dhe pejgamberin alayhis salatu wassalam. Dhe në radhë parë me kuptu si duhet. Do të thonë, nuk guxojmë ne me ra në këtë mendësi, në këtë mentalitet të indiferencës. Më konë të kompleksu me I përmend këto. Si on këto, liri, jo ndo ulema I kanë spiku ndryshet, se të ulema. Pejgamberi alayhis salam tha, nëse e duke hungur ushqim, dhe të bjen një kafshat, të bjen një cop buke në tokë, mos ja le shejtanit, mere, pastroje, në të kuptim largojen edhe bismillah haje, mos e... Tash, ata të cilët dekada, ka vëzër, në fundin e shekullit 20 ka pas debate, po do të kemi rastin dhe njëherë se na I koha, ka pas debate ku emna eminent të ditorisë fetare kanë shkruar libra dhe në farforme dhe kanë bo replika serioze akademike, s'do të më marrna me kësi sende, s'do të më kalu mundin me këtë sende, qëre njerëzit po shkojnë në hon. Qëshke Artemisa, qëshke rasti fundit që e boni këtë dynjen, adin, qëre këme qka po meret, halë ki përshkojnë, ani, regullo, ata të shkojnë, ata I kam punë, nëse kam atë punë, nëse di atë punë, unë që të punë e di. Në gjani sa kanë thonë ulemaja më rëndësi, tha mos ha me dorën e majtë,
Tha nuk muj me hungër, tha vallahi s'ki me mujt. Dëgjoni. Nëse një njeri pyes juve, kush din më u përgjigj? Nëse një njeri han me dorën e majt, a ka dalë prej fesë? Jo. A është i mallkum? Jo. Po e ka bo një shkelje serioze që pejgamberi ka thënë. Apo, a janë në rregull të ishto? As nuk për ajupim vlerën ma shumë, as nuk për penimizojmë. Mirë, atëherë pyetja është, pse pejgamberi realizon një farforme e penalizoj? Tha vallahi s'ki me mujt. Dhe ashtu ndodhi. Pse? A mundin me ditë? A për shkak të aktit që ka hongër me dorën e majt, a për shkak të aktit, a për diçka tjetër? Ha, Allah të nërot. Që kjo e belaja, që to smundja. Do më thonë, pejgamberi e ka qërtu aktin. Apo, nuk mos ha me dorën e majt. Shumë bukur ka thonë. Ha nuk muj me hongër me dorë tjetër. Vallahi s'ki me mujt, sa i nuk e thatë vërtetën. Ulemaja thonë, ky e ka marrë këtë penalizim për shkak të arrogancës para pejgamberit. Kjo është rrezik madh. Kjo është rrezik që s'ka më ndodh. Kjo është rrezik. Mentaliteti jonë, kjo është rreziku. Mos silti me nonshalancë para fjalëve të Rasulullahit. Kush jam unë edhe ti, nëse je besimtar mu'min, mos silti me nonshalancë para fjalës pejgamberit. Ti tash sjell mendimet e tua ose mendimet e alamet dietarit kom po çona me respektu. Alamet dietarin po çona kom. Që tu i respektojmë ulemat. Po ti nuk mundesh përballë fjalës Rasulullahit alayhisalam në emër të arrogancës, nonshalancës, mendjemallësisë, në emër të mungesës së vedijes që e ki. Ti tash me thonë, a kupton ti kjo është? Dhe mënë, kuptoje kjo umeti ka nevojë mu këthy në origjinë në këtë koncept. Ka problem në kuptimin e koncepteve, kuptoje. Nuk ka problemi pse ka hongër me dorën e majta, kupton, nuk o dalë për fesë, kuptoje. Dhe mënë, të jemi të qartë, nuk dëshirojmë ne as të japim, nuk u bo kiameti, por kiameti u bo arroganca, refuzimi, mendjemadhësia, kjo sjellje brutale, arbitrare para autoritetit, që Allahu te baraka wa taala e ka i ka jap këtë autoritet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. La tërfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Parim në surën Hujurat, mos e ngritni zërin tuaj mbi zërin. Unë e kom të regu sahara vëllazër muhabetin e Sultan Abdul Hamidit. Allahu e më shiroft. Kur ka vendos me riparu xhamin e pejgamberit në Medine, i ka porosit ustalart që kanë gdhen dhe kanë punu me guri, me i vesh që kiqat, me lekur që kur t'i bin me që kiq gurit, mos mu bo zhurm, se nuk du me ma shqetsu. Nuk du me ma shqetsu me këtë zo, me këtë zhurm që kiqave të gurve, askush habibin tem sallallahu aleyhi wasallam. Shqo njerëzit kanë standarde, qërë ku i ka shkumendja atina? Prandaj neve në nevojitet të kthemi në origin, në burimin e koncepteve të drejta përballë autoritetit Muhamedit alayhis salam. Të lutem, ai nuk ka hin namaz po ndrej safat. Unë me vogëlsin time, kush jam unë hoxha? Ana me hoxhën, ha? Unë po i dhe kur s'po kthena nga xhamati. Hoxha vendi, Allahu të nderoft, është gabim në qasje hoxha vendi. Ajo kur Rasulullah, autoriteti i tij sallallahu alaihi wasallam, të lutem hoxha vendi. Nuk kemi të ushty. Këtu është problemi i qasjes dhe koncepteve përballë autoritetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E thjesht e shkurt e qartë. E tash ti nëse don ti me i gjet interpretime, nëse don pa dasht, nuk jam duke ofendu askan, po mbajni mend, vijnë gjatë vertikale edhe këto vizat, këto vizat sa dushin këto s'ndalen, nuk ndalen këto, kur s'ndalen këto, si ndalen nuk kanë mundal, por marifeti është me ndajt të kjo vi e gjatë, e drejt, të cilën Allahu na ka porosit, thonë, mbi këtë rrugë, kjo është rruga që do rimeci, s'keni rrugë tjera ju. Çdo rrugë tjetër, jashtë kësaj rruge, humbli. Dështoni, kjo është një përmbledhje vëllezër, edhe pse pastaj ka përmend edhe një dy hadithe këtu, dhe përmbyllet ky kapitull, por në përgjithësi të gjitha këto hadithe, e ka përmend edhe hadithin e
Omerit, kur ka thonë Omeri radiallahu anhu, i ka thonë gurit zi, që i ka thonë Omeri gurit zi, ka thonë Haxhirul Esvedit, ka thonë vallahi o guri, e di që e guri, mos me pas pa pejgamberi alayhis salam ty duke të puth, kur s'kisha me të puth, se guri e. Por autoriteti i pejgamberit alayhis salam është mbi çdo autoritet. Fjala e tij është mbi çdo fjalë, porositë e tij janë mbi çdo porosi. Abdullah ibn Omeri radiallahu anhuma aq ka qenë i kapum fort për pejgamberin e sam, Allahu ju nderoft, i ka ditë edhe vendet kur pejgamberi ka shku në udhtim, ku Allahu ju nderoft spontanisht o ndale ka kry nevojën fiziologjike, ai pikrisht sakt në ato vende ku e ka kry nevojën fiziologjike pejgamberi o ndal. Ato kanë qenë ndalje dhe pushime spontane të pejgamberit alayhis salam, ai edhe vetit nuk ja ka leju asën qëto që jonë spontane me te kalu pejgamberi alayhis salam. Jam ushtari Muhamedit alayhis salam. Nëse je ushtari Muhamedit alayhis salam, kështu është. Nëse je ushtari Muhamedit alayhis salam, nëse ke model Muhamedin alayhis salam, nëse ajo është yrnikët, ajo është imam jon që do të na pret nesër të burimi, të haudi, qofshim prej pasuzve ti ja Rabbi. Ai të pret ty aty. Edhe ai ta jep të drejtën me pi prej atij burimi, apo Allahu na rujt të dëbon. Edhe dëbimi ndodh për arsye se thot e diu mas vdekjes time çka keni zi, çka keni shpik. Prandaj kjo është vllazën shumë serioze. Allahu na udhëzoft në rrugën e drejtë, Allahu na forcoft në rrugën e drejtë, Allahu na dhasht forcën atëherë kur gabojmë të kthehemi fuqishëm aty ku duhet të kthehemi. Allahu ju nderoft, Allahu din më së miri, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi.